Nicole Lesi, thirrje e Bashës, mos e bëj këtë se do të shqyej sërish Rama. Nicole Lesi ka një këshill për krye opozitarin Lulzim Basha në këtë periudhë të nxehtë politike. Sipas Lesit, nëse opozita futet e përçarë në zgjedhje dhe jo në koalicion të madh, Edi Rama do të jetë prapë duke shqyer. Patoni tha live dhe me bindje se ndihet një afrim Rama Basha për një strategji bashkëqeverisje. Ndërkohë, akoma nga selia e PD-s nuk ka asnjë deklaratë. Nëse do të ishte Berisha kryetar, do ta kishte nxjerr në pikë të mëngjesit Shaban Memin, Josefina Topallin apo Edi Palokun, tre demokratët më të zjarrt dhe besnik të Selis Blu për ta përgjinjështruar Badonin. E megjithatë, ka akoma orë kjo ditë për ta bërë këtë PD-ja, thuhet në artikullin e Gazetës.